Ujë në të tofë është i sigurët për pje dhe përdorim, si pas qendrës për shëndet publik. Analizat mikrobiologike janë negative dhe nuk ka më turbulirat të ujtë, që do me thënë se nuk ka probleme fiziko-kimike. Ujë pishëm me 0.4 dhe 0.5 në të u, njësit të turbult u këthyë në këthjel të sine zakonshme dhe analizat mikrobiologike që priteshin nga e hëna janë negative. Analizat mikrobiologike të reguan se në uj nuk kishtë e pranit të bakterjeve të hënën kuru konstatua turbulimi, kishte klor mbetje dhe nëse kishte bakterje ndaj të cilave klori reagoj. Turbulimi është një tregues se diçka e keqe mund të ndodhë dhe kjo është arsyeja pse u rekomandua të mos pihet, thasot doktor Ratko Davidovski, specialist në higjienën dhe ekologjinë shëndërtsore nga qendra për shëndet publik të tovë. Analizat janë nga mostrat e mara nga qezma e lidhura me sistemin e vjetër të furnizimit me uj. Sistemi i ri i cili gjithashtu ka një stacion filtrimi Ka senzor që kur përcaktojnë turbulimin, ndërpresin rjedhën e ujt në rjetin e furnizimit me uj. Kishte një fluk vetëm 150 litra në sistem, kështu që gjithë shka unë gjitë në 310 dhe gje ra në 270 litra uj në sekund, sot në 250 litra. Reshjet e shiut në malet pra mburimeve, janë arsye, ja thot doktor Davidovski, më sot rekomandimet kanë qenë që të mos përdoret uj për pje nëse nuk është i zjerë. Për shka këtë turbulimit, ajo arriti një njësi matëse të lartë të 11.1 në të u për turbuliran.